shpreh miqtë adrenalinë, edhe sot si çdo herë tjetër do ju sjellim përpara jush një sport shumë të bukur dhe shumë të veçantë në fakt. Unë kam zgjedhur Kenin, Keni do na prezantoj pak më shumë për sportin e rugby-s. Keni, përshëndetje. Përshëndetje. Do na tregosh pak si u njohet ti me këtë sport? Patjetër. Unë fakt kisha një shok që e luante dhe në atë kohë çuna ça po kishin filluar, thjesht u mblidhin vetëm për të luajtur, pa i ditur mirë rregullat edhe peripecit e lojës. Dhe duke qenë se s'kisha asgjë për të bërë atë të shtun, thash, pse jo ta provoj një gjë të re. Në çfarë moshe ke filluar ti Keni ta luash të sport? Unë atë kohë kam qenë në vit 2 gjimnaz, do më thënë rreth 16 vjeç besoj. Keni, në çfarë viti ka hyrë ky sport në vendin ton? Ne kemi filluar këtë sport rreth vitit 2010, ku lindi thjesht si një pasion edhe dëshirë për të bërë diçka ndryshe. Sa e vështirë është ta luash këtë sport në vendin ton? Vështirësitë e këtij sporti më shumë janë nga ana administrative dhe përgjetjen e materialeve, sepse në fakt për ta luajtur edhe për të bërë pjesë e ekipit s'duhet asgjë tjetër përveç se pasionit. Gjithçka është çështje dëshire edhe jo mundësish, në fakt ne jemi munduar, më thënë, më shumë ti me financat personale, por gjithsesi mendojmë se kemi arritur diçka edhe përsëris pasioni është jam kryesore. Cilat janë rregullat e lojës? Disa rregulla bazë të lojës janë se topi nuk duhet pasuar asnjëherë përpara, por vetëm mbrapa ose paralel me shokët e skuadrës. Një rregull tjetër që i përket kontaktit fizik është se kontakti duhet ndodhi gjithmonë poshtë shpatullave. Domethënë ti do ta hedhësh atë tjetrin poshtë, duke e goditur vetëm poshtë shpatullave. Si shënohen pikët në këtë sport? Mënyra për të shënuar është se duhet të kalosh vijën fundore dhe pasi kalon vijën fundore duhet që topi të jetë në kontakt me dorën ose me një pjesë të trupit dhe me tokën dhe duke ushtruar presion. Domethënë duhet të bësh diçka të tillë. Nëse ti pasi kalon vijën fundore të rishket topi nga dora ose nuk arrin ta takosh, atëherë nuk quhet shënim. Një shënim është quhet try, edhe ka vlerën e 4 pikëve në këtë disiplinë që luajmë momentalisht. Po, ky topi pse ka këtë formën e çuditshme kështu? Topi ka këtë formë për arsye aerodinamike që të pasohet sa më shpejt edhe me sa më përpikmëri të jetë e mundur. Kenë, çfarë kriteresh duhet të plotësoj dikush për të bërë pjesë e këtij sporti? Ne në skuadrën tonë kemi, siç e shihni edhe vetë, shumë diversitet edhe duhet çdo lloj tipi fizik, i shpejt, i shëndosh, i madh, i vogël, sepse ka vend për gjithë. Deri në çfarë moshe luhet ky sport? Moshën kur mund ta lësh është një e panjohur në varësi gjithë secili sa ka dëshirë dhe fuqi për ta vazhduar. Kena, keni ju një federatë që ju mbështet në këtë sport? Momentalisht jo. Pasi ne jemi vetëm dy ekipe dhe për të krijuar një federatë duhet të kesh minimumi 4 ekipe, po krijimi i federatës është një nga synimet tona dhe ndoshta është hapi tjetër për të zhvilluar më shumë këtë sport. Cila është ndeshja juaj e radhës? Ndeshja e radhës do të jetë javën tjetër, më datë 5 maj tek stadiumi Skënder Aliri në orën 4 dhe jeni të gjithë të ftuar të na ndiqni. Sot çumat e Tiranës losin për Superkupën Ballkanike. Ti pyesim pak Arnaldon, na tregoj pak më shumë detaje, sa rëndësi ka ky kompeticion për ju dhe çfarë janë pritshmëritë juaja, cilat janë këto pritshmëri nëse fitoni. Okay, është era parë që marrim pjesë në një kompeticion të tillë, që është kompeticion ndërkombëtar ku marrin pjesë ekipe nga 7 shtete ndryshme të Ballkanit. Sa rëndësi ka, absolutisht na fut në ardhen ndërkombëtare të këtij sporti. Është kompeticioni i parë ndërkombëtar, shpresojmë që mbas këtij kompeticioni të bëjmë edhe kompeticionin e parë kombëtar. Sot shpallet fituesi apo funksionon me faza? Jo, është me grupe. Ne jemi pjesë e grupit D me 3 ekipe: Radnički Niš, Serbi, Atika Rajnos, Greqi dhe Klubi Rugby Tirana. Sot kundër kujt luani? Sot luajmë kundër Atika Rajnos Rugby Club. A do jetë vendimtare kjo eksperiencë në këtë kompeticion? Në këndvështrimin tonë sigurisht. Është shumë e rëndësishme dhe vendimtare pjesëmarrja e ekipit tonë. Thashë jemi ekipi i parë shqiptar i rugbys dhe i pari që merr pjesë në një kompeticion të tillë. Janë kthyer sytë Ballkanit dhe të Europës tek ne, kështu që thash kjo është një shtys për të vazhduar më tej në vitet e vazhdim, si dhe për të rritur sportin. Po, do na thuash pak Arnaldo, çfarë bëni ju për ta mbajtur ekipin në formë? Procesi stërvitor është i ndarë në 2 ditë në javë, është i ndarë të shtunën në mëngjes tek fusha qytet studentit dhe të mërkurën në darkë tek një kompleks privat. Për sa i përket ndeshjeve, ndeshjet bëhen me njëri tjetrin, neve si një numër i madh lojtarësh të Tiranës jemi ndarë në dy ekipe. Kemi krijuar si nën produkt të Tiranës klubin e rugby Ilirët,
vetë dhe zhvillojmë ndeshje një herë në muaj, dy herë në muaj me njëri tjetrin. Kjo është përveç ndeshjeve që mund të zhvillojmë miqësore me ekipet e tjera të rajonit. Ndeshemi me njëri tjetrin praktikisht me dy ekipe të ndryshme. A ka pasur interes nga sportistë të tjerë për të bërë pjesë e këtij sporti dhe çfarë kriteresh duhet të plotësojnë këta njerëz për të marrë pjesë, për të bërë pjesë e skuadrës suaj? Nuk ka asnjë kriter, mjafton dëshira, nuk ka të bëjë madhësia e trupit, mosha, gjatësia, pesha, asgjë, është dëshira. Rugby ka vend për këto. Për sa i përket interesit, interes ka pasur deri diku, por njerëzit nuk qëndrojnë pasi thash kushtet e fushave stërvitore nuk janë maksimale. Ne ndrohemi në natyrë, nuk kemi një dhomë zhveshjes, një vend ku të shplejmë baltën, i mbarojmë procesin stërvitor. Kjo është domethënë shkaku kryesor. Interes ka, por stepen nga kushtet pak a shumë. Teksa të gjë që përgjigjesh mua më lindi një pyetje në fakt. Rugbya funksionon vetëm për gjinin maskullore apo mund të marrin edhe femrat pjesë apo duhet krijohet një ekip tjetër femrash? Absolutisht, rugbya është sport dhe për femrat. Kemi shtete siç janë Anglia, Zelanda Re, Australia, të cilat kanë një kompeticion, kanë një kampionat me ekipe femrash shumë të zhvilluar. Është sport për të gjithë, siç e thash, domethënë nuk ka të bëjë as gjinia në këtë rast. Shumë e vështirë këtu në Shqipëri, duke parë mentalitetin që kemi të krijojmë një ekip femrash në këtë lloj sporti. Sa mendon që është perspektiva e këtij sporti për të përhapur ose për të shuar fare në Shqipëri? Ti si e sheh të ardhmen e këtij sporti? Si e shoh, ne po punojmë që ta përhapim ditës sa më shumë. Mendimi im është që do bëhet. Ne përdorim një shprehje, rugbya në Shqipëri do të bëhet me ne ose pa ne. Domethënë, s'ka rëndësi kush është sot, ka rëndësi kush do jetë nesër, rugbya një ditë do bëhet, sepse është mentaliteti jon, jo kultura sportive, mentaliteti dhe ajo dëshira për të bërë, dëshira për të treguar që vlem. Kto janë ato që ky sport ka nevojë, domethënë, ka nevojë për dëshirën. Ne kemi si popull, shpresoj të arrijmë diçka. Jemi këtu me Johnin. Johni është një djalë shqiptar i cili luan me ekipin grek. Johni, prej sa kohë është ke filluar rugbyn dhe a ka qenë ekipi grek ky ekip ku ke hedhur hapat e tua të parë? Po, e fillova në Greqi. Po bëj gati 5 vite tani. Edhe ishte një sport që filloi në Greqi që më bëri shumë të më treshi. Edhe prandaj e fillova dhe më pëlqen shumë. Johni, si ndihesh të luash kundra ekipit tënd, kundra Shqipërisë? Po, e prismin këtë ndeshje me shumë emocione dhe nuk e di, është kam shumë emocione tani edhe që është edhe një ekip shqiptar dhe unë jam nga Shqipëria, së ndihem shumë, nuk e di si ta them, nuk kam fjalë në më thënë. Johni, shumë faleminderit për këtë intervistë edhe mos na bëj shumë gola. Do mundohem, mirëpafshim.